Bashkia e Tiranës ka miratuar listën me 1104 familjet që do të përfitojnë kredi të butë për blerjen e një apartamenti. Prej tyre, 356 do të mund të marri në bankë rreth 4.4 milion lek për të siguruar një garsoniere. 552 do të kenë mundësim për një banes 1 plus 1 me rreth 5.3 milion lek. 194 me 2 plus 1 me një shumë prej 7.1 milion lekësh dhe vetëm 2 familje do të marrin kredi 8.9 milion lek për të bler apartament 3 plus 1. Për kredin që do të merret, familje do të kenë mundësi ta shlyejnë për 20 vite me interes 3%. Pjesën tjetër të intereseve bankare do të ambuloj vetë bashkia, pra pavarësisht se do të ketë ndryshim të Euroliborit, nuk do të ketë efekte të kostove të familjeve të përzgjedhura prej bashkisë të Tiranës. Tashmë lista e miratuar prej këshillit bashkiak do t'i dorëzohet prefektes së Tiranës dhe më pas procedura do të kalojë në bankën e nivelit të dytë me të cilën bashkia ka firmosur kontratën e bashkëpunimit. Përfituesit në këtë periudhë do të kenë të drejtën që të sigurojnë kontratën për apartamentin që do të blejnë dhe për ta dorëzuar më pas në bankën me të cilën bashkia ka kontratën e bashkëpunimit, ku do të aplikojnë për kredi, po ashtu në të do të duhet të paraqiten edhe dokumentat e nevojshme që kërkon institucioni financiar i cili garanton se kredimarrësi do të mund të shlyejë shumën. Ndër dokumentat janë edhe vërtetimi i punës si dhe certifikata familjare.